Brenda vitit të parë të mandatit do të realizoj aq investime sa nuk janë bërë për 25 vjet me radhë të marra së bashku në zonën tuaj. Kështu ka deklaruar kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, gjatë një takimi me banorë të Romanatit. Dako ka deklaruar gjithashtu se në fillim të vitit të ardhshëm do të jetë në funksion të plot edhe qendra shëndetësore e këtij fshati, në mënyrë që banorët e zonës të drejtohen aty kur ka nevojë për ndihmë mjekësore. Do të bëjmë për Romanatin atë që nuk është bërë për 25 vjet. Këtu nuk është vënë dorë fare dhe unë angazhohem, zotohem përpara jush që do të bëj për Romanatin punë që nuk janë bërë këtu për 25 vite. Do të vëjmë në funksionim të plot qendrën shëndetësore, e cila sot është pothuajse jashtë funksionit, e cila mbas 21 qershorit kalon në administrim të drejtpërdrejtë të pushtetit vendor, pra në funksion të bashkisë. Dhe u zotohem për para jush që në fillim të vitit njënar, qendra shëndetësore këtu do tjetë totalisht në funksion dhe totalisht në shërbim të banorve të Romanatit. Problemi është kujt do t'i besojmë. Kjo është një çështje besimi. Do t'i besojmë modelit të Partisë Socialiste, Vangjush Dakos për 8 vite në Bashkinë e Durrësit, apo do t'i besojmë modelit Sali Berishës për 8 vjet që qeverisi Shqipërinë. Duke folur për infrastrukturën e zonës, kandidati i majt Vangjush Dako është shprehur se ajo është në gjendje katastrofike dhe se ka nevojë për ndërhyrje urgjente. Rrugët kryesore do të asfaltohen tërësisht, tha Dako, pasi ne e shohim këtë zonë me vëmendjen e duhur, ku jetojnë njerëz normal dhe brenda vitit të ardhshëm Romanati do të ndryshojë faqen.